kan fillu kan lini piskan të madhe. Në bukurve dhe shtërsiset, a kjo përgatitet një granat dore. Dhe midis grupit të policëve dhe grupit të sekiraqës, kanë qenë rreth njësi speciale dhe rreth shokve të Triumfit. Forcat e rendit dhe kam që sekiraqë është ndalë diku në drejtim të Ferizajt për njësi speciale dhe është Njëri nga njerëzit e afërt të Triumfit më vonë. Koha më vonë do ta dëshmoj se vrasja Triumfrizës do të bëhet pengesë e pakalueshme për të. Për Sekiraqën falem pak, por kush është Triumfriza? Kampion i padiskutueshëm i bodybuildingut në Kosovë, madje edhe më gjerë. I shkolluar me njohuri perfekte të gjuhës angleze. I përgatitur fizikisht në nivelet më të larta. Gjatë kohës së luftës e kishte ruajtur ish ambasadorin William Walker. Si 21 vjeçar, menjëherë pas luftës, me gjeneratën e dytë, Triumfi i bashkohet policisë së Kosovës. Më vonë si pjesëtar i forcave speciale. Madje bashkë me një polic amerikan. Triumfi u bë instruktor për përgatitjen e luftës antiterror. Muajt e parë pas luftës ngjanin në periudhën e perëndimit të egër në Amerikë. Vendi kishte nevojë për një sherif. Këtë rol do ta luante kush më mirë se Triumf Riza. Ta kanë qenë patrullë që atje të rrethi flamurit. Të shkolla e mjërësis kanë fillu, kanë li një piskan të madhe mrena, kur banda e ti bashkë edhe kërë, kanë hyvi marë tri vajza, një këtë në buave, një dhënu. E këta kanë intervenu, në anë konflikti fillon prej 2000. Arrim. Po arrim bukur me vështërsisë, a ky përgatitet një granat dore me jashtë. Qyteti e ka ditë që është një përballje midis grupit të policëve dhe grupit të sekiraqës, kanë qenë rreth njësi speciale dhe rreth shokëve të Triumfrizës, të cilët kanë qenë kryesisht njerëz që kanë ushtruar fitness dhe kanë qenë bukur të zhvilluar në fizikusin e tyre, mirë po dhe kanë nisë me bëni përballje me grupin e sekiraqës. Me kalimin e kohës përballja dhe problemet e Enver Sekiraqës me Triumfrizën, nisën të krijojnë dy pole, forcat e rendit dhe grupi i Sekiraqës. Përballje për sundimin e ligjit nuk kishte nënkuptuar rrahje të njerëzve, ndalje të veturave të tyre. Kujtojmë që Sekiraqa është ndalë diku në drejtim të Ferizajt për njësi speciale dhe është bërë në spital para sfisit, domethënë në këtë kohë ka pas përballje të cilat në një shtet normalisht dashme të përfundojnë në gjykatë dhe përfundimisht njerëzit me standarde policore nuk ishin dashur të shkojnë në spital për një rrahje, mirë po me shku në gjykatë dhe më gjykatë. Njëri nga njerëzit e afërt të Triumfit më vonë, në gjykat, do të dëshmonte se problemet nisën pasi Sekiraqa donte të bëhej njeriu kryesor i Prishtinës.